Aks.dentoi rëndë 23 vjeçare në Artan Hoxha zbulon vendimin që ka marrë Gjykata për djalin Erzen Breçanit. Familja ka sjell njerëz nga fisi vet nga Tropoja, ja përse. Jehon Breçani 19 vjeçari që aksidentoi këmbësore 23 vjeçare Xhesina Gega rreth 3 javë më parë në Tiranë. Duke I këputur këmbën, është liruar nga qelia. Gazetari Artan Hoxha shton se ky vendim është marrë për shkak se 19 vjeçari ka pësuar dëmtime nga përplasja fort. Ka pësuar dëmtime vetë gjatë aksidentit në mushkëri. Ka qenë e nevojshme ndërhyrja mjekësore, prandaj është ndryshuar masa e sigurisë sepse Spitali Burgut nuk I ka garantuar trajtim mjekësor. Familja Breçani ka sjell njerëz nga fisi vet nga Tropoja për të dhënë gjak për 23 vjeçare në aksidentuar, ka deklaruar ai.